falemneri Gjermanis se në mori, në regulloj, në bë, jo më bëri njerës, njerës jena, po dhe me thonë që është shtet, një shtet që ka regullën, ka ligje. Arben Ahmetaj, ku rëfyët jenë nga radia? Komendi? Komendi është hajdu të janë gjithë jetë. E pe besoj të intervistën? Po, asë bje të holdë fare unë, ne e në më të smurë, unë jetoj në emigracion, në? Kam 32-34 vjetë, në Gjermani jetoj. E i kam bët gjitha punët. Unë këtu kam punu në Kurudhë. Në tonë në beja, në kohën, shkove në Gjermani, kam bët gjitha punët, pastruse, kam punu në bashtele, bashtele e thëmë punë dërtimi, në tonë në beja. Më në fund kena me familje, me këtoj gjona me gjithë dy cunat, kryum diçka, kena pas dhe firmën tonë, në janë dhe në gjitha drejtet, pastaj më vonë, pastaj kam punuar self-standish, e thonë, me kamion. Kështu që puna nere, shku do që desh, puna është nere. Si është jetë sa ti në krasim e Shqipërit? Bode është ka regula, ka ligje, ka... Ne jena stabilizu, se ke, ne jena nga të ambasadave, nuk jena kështu, do me thonë, rrugve. Kam familje, punoj, të shë jam pension, po vëvijë në Tiranë, që nuk digjoj. Ati ka regula, ka jetë, ka disiplinë, ka familje, ka... Në këto gjë? Je penduar që... Jo. Që jo, nuk jam penduar. Faleminderi Gjermanis, se në mori, në regulloj, në bë, jo më bëri njerës, njerës jena, po dhe me thonë që është shtet. Një shtet që ka regullën, ka ligje. Po të vazhdojë në Shqipëri, nuk do të kishe jetesë në Shqipëri? Jo, edhe në Shqipëri ka njerës, po dhe thëmë politika është edhe gjdo qeveri që po vjenë, vetëm për vete. Shqipëve qa shive në parlament, shive që po bëhet jashtë, nuk pysim për pensionistët, është gjinov, me thonë drejnë dhe shi rutimë, më vjen kejse, është e repar që japë intervju. Cila është e keqe e kivandit? A keqe politika, vetëm politika.